Hylbert Sefa mund të sërvitet çdo ditë. Çiklizmi në Belgjikë aty ku ai jeton nuk është i ndaluar. 29-vjeçari është pjesë e skuadrës belge Tarteletto Isorex dhe bën çdo ditë kilometra të tëra për të ruajtur formën fizike, por edhe atje disa rregulla kanë ndryshuar. Nuk lejohemi që të stërvitemi në grup, maksimumi 2 persona bashkë, për shkak të sigurisë dhe rregullores që është vënë këtu në Belgjikë. Hylbert Sefa synon të mbrojë titullin ballkanik të fituar tetorin e kaluar në Bosnjë-Hercegovinë, por mbi të gjitha të garojë në Olimpiadën e Tokios. Për shkak të koronavirus janë shtyrë për vitin e ardhshëm, që më jep një mundësi të stërvitem akoma më shumë dhe shpresoj që të marr pjesë. Sefa është pjesë e ciklizmit profesionist prej vitit 2018, kur firmosi kontratën e parë me Tarteletto Isorex.